Ai është dashuruar me Shqipërinë që në vitet e para të pluralizmit, madje kur të gjithë shqiptarët gjatë viteve 90 synonin të shkonin në Itali me lloj-lloj mënyrash, ai kishte kthyer syt nga Shqipëria, pasi ka qenë pjesë e misioneve humanitare të Kryqit të Kuq italian dhe misionit Arcobaleno. Quhet Kubelo Giovanni, me origjinë është nga Catanzaro, qytet në rajonin e Kalabrisë, ndërsa vitin e kalon duke jetuar 6 muaj në Rom dhe 6 muaj në Durrës, më sakt në Curila, zonë të cilën ka krijuar edhe familje. Në Curila gjendet gruaja shqiptare dhe dy fëmijët e ardhur në jetë nga dashuria e tyre. Dashuria për familjen e tij shqiptare e ka bërë kalabrezin që në Itali ka punuar si në punës njërin prej nesh, një dursak në të gjithë kuptimin e fjalës. Ai vuan ecën mes baltës dhe gjolit apo mes ujrave të zeza si një banor i duruar dhe i vuajtur i periferisë së Durrësit. È una vergogna per tutti. Qua c'è sporco, si muore di fame, c'è senza fognatura, senza acqua. Është një turp i madh kjo gjendje këtu në Curila. Ujra dhe zeza kanë marrë dhemb. Fëmijët nuk kanë se ku të luajnë, nuk kanë ndriçim. Vendi është shumë prapa Evropës, ku ju doni të integroheni. Kjo gjendje është katastrofe, për fat të keq situata rëndohet vit pas viti. Papunësia ka bërë që këtu të rritet edhe kriminaliteti, madje mua më kanë vjedhur 2 herë këtu. Tashmë ai është i bindur se Shqipëria ka një rrugë teje të gjatë dhe teje të vështirë për të ecur drejt zhvillimit. Ndaj ka vendosur ta dërgoj familjen e tij për të jetuar në Perëndim, në Itali ose në Gjermani, shtet në të cilin ka shumë të afërm. Për dashurinë ai ka qenë i aftë të përballoj çdo sakrificë, por tashmë që vitet ikin ai ka kuptuar që nuk ja vlen më të sakrifikoj duke qëndruar në Curila, ndaj kërkon një të ardhmë tjetër për familjen e tij.